O, Shkodër! Rën? Jemi? Qa bone? Qa bone? Qysh je? Shkalova. A mujte? Qa ka dhone? Komete be? Qa punove? Kështë i rregullu fluks. Po si qetë lak shumë se E, edhe qeli ka punë më rregullu. jo pe di boll mirë. E le gorat. Pse si edhe mëngjes të jetë liri? S'mujta mërë burë ka dalë, dhe më dje kesh, pse si edhe djeti? Po kesha unë në zonë, tash me njëherë na qumat në atë të senet, tash. Kallëzëm, qysh është jetë lirë sot? Mirë, mirë, gjendjen stabile kish, në rregull i stabilizu, e sene shqyqyr zotit. Shtaj, mirë. Dje Shkodër, kej zbet jetë lirë pak. A bre burraj, ti zbeto të nkurën, a ki po? Seriozisht? Mirë e ki Të nkurën që ashtu si zbet Jo, e mirë e sene, ki që së li më mbodh. E, kësi, ku po shkojmë me ushtru? Çantën e kom në gati në ketë. Që gjysore 40 minuta. Hajde, i gjërove, shkojna direkt tani. Kry po kësi, do të mja bon diqysh me fol me ta, ma siguru një meq, edhe mu. Qfar meqe, më po, tha që ta gjaja det bre, të kallëzoj bre atë det Shkodër. A i më tha, edhe po që ke, e pat një farë dyshimi se puna, atë një sedena që më konë të ushtru të nkuën atje, më në që e maloj pa përgatit e sene, po, A, Shkodër, po loti pak me to, po i në ma sigurën gjithësysh. Shkodër, qërë. Ai, qka thot trajneri, e ki të sigurt. Ai meqin ty ta gjenë. Edhe kundërshtarin, veç dije, trajneri e ka shumë personale, sidomos nëse kundërshtari është sërb. Pse? Shkodër, sërb, ja kam vra babën në luft trajnerit. Edhe e ka shumë personale. Çka e më të thonë? Nëse ti dën me bo meqin, dije që do të shumë mirë me ushtru. Do të për trajnerin të paktën me fitu atë meq Shkodër. Unë pas na kogja përgjegjësi aty, po jo veç për trajnerin, po edhe për krejt shqiptarët, po kallzoj në dy pjesë e daj. O, Shkodër. Veç në të vjekua. Unë për shta po të kallzoj. Do të më përgatit mirë, nuk është hajgare. Unë të kallzova e ka shumë personale. Në rregull, Kështu që- aty ti le ma mu. Unë kam e bë krenar edhe trajnerin edhe juve. Unë e përpara kërë më rrejnë meqet mijat, një sene unë pas që si unë pas juve. O, Unë po. Shkodër. Tash, që jeni edhe ju aty. Ku, ku. Shkodër nga mos u nxej, mos u nxej ka dale. So po nxehesh ti, hajde shkojna na ushtrojna. Në feste e kallzon fuqin tonë, jo këtë tëne. Hajde, Hajde, u këtu. po. hajde. Çantën ku e ki? Alona, Unë qysh ke kalu këtë ditë? Mirë, mirë, bab, mirë. Studimet qysh po shkojnë? Mirë me fakultet, po munona ka pak me Mirë. angazhu. Pa diçka të re? Hm? Ha? Nuk kem so pa me i fol me ty këto sene, më ndok. Qysh kush është më i afërt se babi për mi tregu, po? Okej, nice. Alia, si qysh është ajo? Mirë, mirë, mirë është të shku në shkollë. Po, mësimet qysh po shkojnë? A Si që ashtu të qetë shkua, me po? peshe, babi, si qetë Bravo, me peshe, edhe bravo, zot. se dem po e kena regjistru një kurs pianos, Kush pianos? po, E ku në ka qenë ideja? e Ales, ja plotësum dëshirën e saj. Po, zot, sa interesant, a? Shumë interesant po vjen. Pse? A dim se? Hm? Nuk ta kam thonë as ty, as mamit, as kërkujna. Po, unë kur kam qenë i vogël, kam dash më bo këngëtar. O, zot, bab, Fatkeqësisht, kurse kom dit edhe zonin Alea pas ka trashëgu prej teja. pak a shumë po. Edhe Wow. dollë të ecës më shumë këtë dika tjetër, po nejse. Mami qysh është ajo? Babi, jetë më ndok tepër e dyshemt. Pse? Shumë bre jetu interesu për neve, për mamin, jetu mënu me kanë ma i kujdes shumë për neve. Nuk jam të mujt me të besu hajt për neve se na ki fëmi, po për mamin dyqysh. Po qysh mos më interesu, ju jeni fëmija me. Ti halo nuk e din çka është me pas fëmijë dhe çfarë ndjeni Babe. ka prindi për fëmijë. Të lut na këto, ki kujdes. Fëmijë na kanë edhe kur na ke rrej, bab. E di Valona, njeri gabon. E di. Po nuk e kom bo kurrë pse e kom dje me ju rrej ose diçka. Po. Po qashtu kanë qenë rrethanat e jetës edhe ndoshta momente të caktuara nuk u mujt mu përmbajt edhe kam qenë i keq edhe ndaj edhe ndaj mamit edhe ndaj juve po ashtu. Po po shpresoj që tash kam fillu me ndryshu. Kom mësu prej gabimeve edhe jeta më ka pik. Ave, unë po munona me të kuptu se jam qika jote ma e madhe dhe ti e din që gjithë jam kanë ma e lidhë me ty. Ama nuk muj me t'i pranu këto sene. Edhe mami nuk menoj kurrë që ka me të falë. Zemër e di. E di edhe mami është një grua e fortë. Edhe besoj, që ka qenë e fortë gjatë tonë jetës, që ka qenë e fortë me më duru, besoj që edhe kësaj radhe ka me bo diçka për, për me më falë. Ave, nuk janë të Nuk janë tu na u dasht fjalët e tua. Kena nevoj për vepra. Qysh me të besun aty? Tregom qysh me të besun aty? E di, zemër. E kena shumë vështirë, babi, të lutna. Na ke shkaktu shumë, shumë tortura. Mos më prek, lutna. Na ke shkaktu dhunë. Hala i kena traumat e Alejës. E di, zemër. Edhe qysh na me u kujdes për, për familje, qysh mami me u kujdes për familje, kurse kena një babë në shpi, na gjatë gjithë kohës kur delshim fëmija, krejt u dashke me ulë krytë poshtë, për shkak tani babë. Valona, e di. Po- Mami e ka shumë vështirë me i shëru plagët e tua. E di, veç a të kujtohet që nuk kem konë vazhdimisht i keq unë. A të kujtohet kur keni qenë të vogël që ju kom shëtit? A? A po të kujtohet kur kemi shku në Romë bashkë? Hm? Kujtohet. Në Koloseum? Kur kemi qenë? A, a, a po të kujtohet që ta shpjegojke babi Koloseumin? Po. Në Paris? Te kulla Eiffel. E pa atëherë jep, jepma një shans. Hajde, edhe po ri, po, po ri përjetojmë që ato momente, bab. Babe, atëherë u kanë momenti ma i mirë që i kena shiju. Po I vetmi kujtim që na jena kanë një familje normale, ama nuk jena. Po kurgjë s'ka të pamundshme zemër, jepma një një shans, edhe mami, edhe ju. Binduni që unë nuk jam qaj i keqi që ju po mendoni. Hm? Nuk po muj bab me të premtu, ama më vyn hala kohë për me u bind që ti ke heq dorë prej atij dreq bixhozi, edhe që nuk je tu nejt ma me ata mafiosha që ti ke nejt edhe na kanë shkaktu probleme. E di, kum gabu. Nëse don me kon me neve, duhet me i largu të këqijat edhe mangësitë që i ke pas. Po. Përndryshe na vyn shumë kohë, shumë, shumë, shumë kohë me u bind që ti ke fillu me ndryshu. E di, Valona, edhe po bëj çmos me u largu prej asaj pune. Betohna. Shpresoj. Betohna. Shofer, a mundesh me ndalë dikun këtu kerrin? Jam tu shku me marrë Alejën në shkollë. Zemër. Merre qëto të lutem. Vynë, kemi dalë me shoqe. Po bi shumë kohë. Jo, s'ka lidhje, e ke edhe moshën. Duhet me dalë tash pa pak. Hm? Nuk ba me nejt veç shpi. Ciao. Faleminderit. Edhe... Maj men këshilla që ti thash të lutem. Gjithqysh. Edhe thuj Alejës. Veç e zgjedhe mësusen, babi ta pagun kursin. Okej, po. Mos të din mami që kena dalë. Ciao. Ndërkohë kom munu me bind. Po të Alejën për mu shumë. Ditën e mirë. Ciao. Au, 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 au. Më falë se nëse po të më ulë qëtu. A tu po të po të? Kryevepër, ku ke i shnosh, takat li, po mje, po të Alo, ich bin Besnik Kopili. Aha. Shpej ka do, shpej ka do. Qërë se, apo të kujtohet kështu, më pate kap atë në polici, me 100 njerëz, me 100 polici. Të më falë se kom një zakon shumë të mirë, me raste, kuptohet. Rasti është për shembull nëse mi kish pas këtë djali 10.000 euro borxh, na sot ja kishim kthy 11.000. Se edhe jam një zemër gjanë, kështu. Kur bën mirë, gjon mirë, që të thënë vetë. Ti ke herë dajak, dajak më ka jetë. Du të m'ja kthy dajakun, se kështu jam shumë. E ki meritu, e ki meritu, o qenë. Ma mirë vetëm. Po pështova të ku për ty. Po të kallzoj. E, ata dy djemë të mirë, ata i këshëm shpejt, a? Krejt kam ju mshel, krejt dhe ren kam ju shti. A që më vërtet, po këtë di. Jo, më do të m'ju përtit ju, se s'me le vesh. Shkele qëto, nëse ndo të ambienti. Qani koha, armatur 18, që ama, ama, ama të, të kryse. Dorën ma thojti. E se na vini gjallë. Vraju ma mirë është, ma mirë, ma mirë vraju. Largo me këtë sende. Giz, një rëmë topra.